Mirë, profesor, duke me që ju pyeta për më parë për ngjarjen e mëparshme që ka shërbyer si frymëzim. Tani një individ kur shikon një ngjarje që ka ndodhur, frymëzohet, por sheh edhe faktin që u zbulua nga policia. Pra nuk i druhet, pastaj nuk e ka frikën në ndërgjegjen e tij që edhe ky mund të arrestohet, çfarë ndodh? Nëse mund ta shpjegoni ta zbërteni psikozën. Po. Ka gjithmonë një peshore, domethënë midis kostos edhe shpërblimit. Në çdo veprim që bëjmë ne, në rastet kur ne luhatemi midis kostos dhe shpërblimit, domethënë kur vëmë re që kosto dhe shpërblimi janë aty dhe ne prap nuk vendosim dot, atëherë i referojmë rastet të tjera çfarë ka ndodhur. Dhe shpikërisht ajo që thatë juve, kur u paqja e ju zbulua rasti parë në fjalë, megjithatë ne i referojmë dhe reagimeve të komunitetit, do? Natyrisht që atë ai si rastu dënua, të vrasësh prindin, brezi i prindërve e dënoi fort, kuptohet. Por nuk jemi të sigurt që brezi të rinjve sa e dënoi dhe pse e dënoi. E dënoi se si më thon babai kishte abuzuar me kishte dhunuar të ëmën apo etj. Kjo ende nuk është plotësisht e qartë. Dhe njerëzit kanë pasur shanse që rastin me fjalë që të abuzojnë ose të manipulojnë në lidhje me shkakun kryesor, çfarë shtyu dhe çfarë bashkoi fëmijët kundër babait. Dhe çfarë roli ka luajtur ai ama etj. Aty ka akoma shumë gjëra të panjohura, domethënë gjërat nuk janë plotësisht të qarta akoma, vetëm ata që kanë bërë din sakt. Por ai prap si rast shërben si një model negativ fillimisht, po me kalimin e kohës, koha, si më thënë, i fshin dhe i ofron, në qëse ti dëshiron të bëjë diçka, merë pjesën që ti ndërëson ty nga një modelit saktuar, sa do negativ tjetë e i. Ne kemi prirën që të shofim filma horror më tepër se sa filma romantika, po etjera. Ne kemi prirën që në të reqi një rasti një krimi se sa rasti një njoje të re, një fejese, një martese, etjera më radhë. Pra, ne jemi të prirur drejt asaj, drejt rregullimeve sociale, jo se do i bëjmë vetë ato, po fakti që si bëjmë vetë ato, se kemi ekuilibra emocionale, ekuilibra të mendurit e merav, ne përsëri jemi kurios të dim dhe të njofim të cilat janë pasojat e këtyre sjelljeve, dhe pra ne ato në të reqin fort, si më thëmë. Pavarësisht se neve kemi branda, dhe më thëmë, e kemi edhe ngarkesën e agresivitetit edhe mundësinë e ekuilibrit emocional dhe edhe mundësinë e frenimit të tij, si më thënë. Dhe ne në varësi kulturës, në nivelit të edukimit familjar, të mjedisit që na rrethon, të perspektivës që kemi në jetën tonë e më radh, ne ose kontrollojmë agresivitetin ose i japim kufi atij pafund. Dhe kjo na bën në një disë një diskufizuar, për shumë, në një zonë, një fshatë, në një atje ku ke pa kontakte me njerës, atje ku s'ke në i perspektivë të madhe, ku ke gjithur veten me ca parat mundshme, kur ke një kod gjatë që aspiron që t'ja marrësh babaj, t'i kesh vete, tjera me radhë, dhe kur këto e ndrat të ndërpriten mesk, sepse babaj i shkëput nga kontaktet me ty, shkëputet dhe vete i e me radhë, atëherët reagimet e një tipit tillë nuk kontrollohen më nga përgjegjësitë sociale ose nga kufitë e kulturës shoqërore. Dalin prej tyre. Dhe pasaj impakti që ka komuniteti tek ne është shumë i pagët, është i pandijshëm, është i dobët. Nuk të kufizon dot me veprimet e pakontrolluara. Domethënë ti nuk je i kufizuar në sjelljet e tua. Dhe sot që njerëzit janë të prirur drejt individualizmit dhe që se vlerësojnë ndikimin e opinionit shoqëror shumë, e vlerësojnë gjithnjë më pak, jo se nuk vlerësojnë fare, sot natyrisht që se cili llogarit ato sa fiton dhe sa humbet vetë, po jo shoqëria, nuk ka rëndësi efekti që mund të ketë në opinionin shoqëror etj. Pasaj dhe edukimi tyre s'ka pas në i të kaluar të ndjeshme dhe s'ka në i të ardhme dhe kjo i bën ata që të mos kontrollojnë veten veprimet e tyre të bëjnë.
Profesor, në këtë moment, çfarë duhet bërë? Çfarë është këmbana alarmi që ka rënë se duhet të vënë lëvizje të gjithë institucionet? Çfarë duhet të ku duhet ndërhyr? Shiko, është një raport delikat, prindër-fëmijë, është shumë delikat. Të gjithë prindrit janë sigurt që ata kanë bërë dhe do bëjnë shumë për fëmijët e tyre. Sepse e ndjenjë detyrimin dhe përgjegjësinë që kanë për rritjen e fëmijëve. Fëmijët nuk e ndjenjë këtë plotësisht, vetëm kur bëhen prindër arrin të kuptojnë prindërit e tyre totalisht. Prandaj në këtë kuptim ky konflikt do ekzistojë gjithmonë. Ka ekzistuar edhe në kohën e komunizmit, i cili kishte në dorë gjithçka, kontrollonte informacionin, njohuritë, komunikimin e njerëzve me radhë. Dhe prapë ky konflikt ekzistonte prindër-fëmijë. Ekzistonte në kuptimin sepse fëmia donte të realizonte veten të ndryshme nga prindrit dhe por në nivelet sidoqoftë kontrolluara. Sot për shembull që është shumë e vështirë të kontrollosh me rrjetet sociale, me komunikimet e niveleve të ndryshme, me hapësirën e lirinë që ka secili për lëvizje, për të shkuar kudo e tjera. I ka bërë shumë të thyeshme këtë lloj marrëdhënies prindër-fëmijë. Sot është e vështirë që të marrësh përsipër dhe të garantosh të ardhmen e fëmijës kur nuk e njeh dhe nuk e zotëron dot moshatarët e fëmijës tënd me cilët shoqërohet e shkon e bën. Kur nuk e di se çfarë hapësirash i hapen aty përpara, ku arrin kë prek, çfarë rrugë, çfarë fushë ka e tjera. Pra nuk e ndor shumë gjëra që lidhen me perspektivën madje edhe më të sotme në fëmijës tënd. Dhe në këtë rast fëmia dihet i pambrojtur dhe më falni prindin dihet i pambrojtur në këtë rast dhe e ka të vështirë që të zotëroj situatën. Ndërkohë që fëmia ndihet i shliruar dhe i po ashtu i pa detyruar ndaj prindit të tij sepse nuk ka një lidhje dhe kontakt më parashëm siç ka qenë më parë, ëh. Edhe zhvillimi i teknologjisë sot më ka bërë fëmijët dhe prindrit që ndjenë më të ftohtë në njëri tjetrit. Edhe fakti që edhe në mjedise familjare kur janë, kanë shumë pak kontakt face to face, mbalë për balë, si më thonë, sy në sy, e prekin shumë pak njëri tjetrin, janë më të ftohtë, sepse i referohen celularit se cili, ose televizorit, po jo njëri tjetrit, jo nuk pyesin njëri edhe bashortët tani nuk e pyesin njëri tjetrin si kaloi sot, çfarë bëre sot. Po thjesht duke referuar domethënë çfarë kanë marrë nga media. Prandaj them që në këtë ftohje të komunikimit prind fëmijë, edhe ato hapësirat për të prishur ekuilibrat emocional tek në sjelljen e secilit janë të mëdha. Kjo i bën ata të thyeshëm këto lloj komunikimi. Dhe nuk kam parasysh faktin që sot mendohet të paktën që edhe midis bashkëshortëve në familje komunikimi zgjat maksimalisht 7 minuta në 24 orë. Do të them, edhe me bashkëshortët prindrit me njëri tjetrin komunikojnë 7 minuta mesatarisht në botë, po me fëmijët. Më pak, natyrisht. Apo jo? Është vërtet. Profesor, dhe kjo i shkëput marrëdhëniet. E kuptoj. Profesor Dragoti, shumë faleminderit. Faleminderit për gjithë analizën që bët dhe gjithë këshillat edhe këmbanat e alarmit të cilat ju e ratë shpresojmë që dëgjohen. Po, faleminderit profesor. Po faleminderit dhe juve. Ne jemi surprizuar çdo ditë edhe nga këto raste, ëh. No? Kështu që edhe për të sqaruar gjërat nuk e kemi aq lehtë sepse duhet të kuptojmë vetëm në radhë të parë. Faleminderit, faleminderit profesor, kënaqësia jonë.